Shqipëria si Amerika, vendi ku mund të trepunsohesh e të mos tatohesh, nga Leonard Vejsi. Ca kohë më parë, mendoja thellësisht për një punë të dytë, por mazalla se gjeja një të përshtatshme për profilin tim. Pastaj e thash me vete, duhet me punu edhe jashtë profilit. Sot të lusin për punë, kohët kanë ndryshuar, dhe kjo më kujton një batutë romani e filmi bashk. Mbar po bëhet, shqyqyr mbar ment, vjet nuk ish kaj shumë njerës, ishin më të dëshpëruar njerëzit vjet. Si vjet ka qef, ka qef, ka para. I thosh kamarieri që fërkon të duar nga kënaqësia banakerit tek përballimi Theodor Lachos, pas i kish porositur për të tërhequr nga banaku dy shishe raki që i kërkon të një punëtori fabrikës së miellit. Që vende pune ka, por nuk ka specialist, kjo nuk do as mend as kalem. Madje ka i shumë sa kam frikë se shumë shpejt do jem duke bër punë në ndihmë të sezonit turistik. Ndaj mos u çuditni nëse ndonjë ditë do të më shihni pas banaku duke mësuar të bëj kafe turke dhe duke shfryr ekspresin e kafes. Sepse me siguri ndonjë pronar lokali do më kap për zverku e do më fus në punë. Nuk kemi personel vlla. Mjaft e ke zënë tavolinën me një bidon uji duke parë celularin. Na jep një dorë ndihme. Kjo situatë stisur në mendjen time funksionon si balancë meqense prej kohësh flitet se punë ka sa të duash por nuk ka profesionist. Moj fros, nuk di si të ta shpërblej, po më rregullove çupën në punë. Vendin ja kam gjetur, një copë banakere e parë. E po ja, kështu përsëritet historia. Duhet me punu vlla se me një zanat nuk i dilet. Tensioni po afroni, kështu duhet me pat në përgjepa argumentat të forta. Ndryshe përfundon të gaveta e supës që jepet nga organizatat jo fitimprurse për njerëzit pa mbështetje e pa përkrahje. Qoftë larg. Sa të punoj dora e mendja, do t'i shfrytëzojmë. Po ja, nëse deri dje, shikonim rrugës dyqane, gjithfar pusulla që kërkonin shitse butiku apo personel për bare restorante, ku kushti kryesor ishte diploma e shkollës së lartë dhe një 2-3 gjuhë të huaja në dispozicion, por edhe me përvojë disa vjeçare, sot të lutën edhe të thonë se ka shkuar aq keq puna sa kushtet kanë rënë të gjithë, mjafton të pranosh të punosh. Ore u bodeti kos, e ja rritëm ta shohim që Zotit i qofshim fal ja repi. Shqipëria po zien nga vale e turistëve të huaj, por po të ndjekësh lajmet në televizor, do të duket vetja si në vitet 80 të shekullit kaluar, ku flitet për të kalim planin e të gjithë sektorët, edhe pse në fakt njerëzia kishte nisur racioninin dhe furnizimin me talon. Propaganda, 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 3 herë propaganda. Eca ty të keqen e Goebbelsit. Ska rëndësi se çfarë bën. E rëndësishme është se çfarë reklamon. Në këto ditë të nxehta vere, shumë pronarë kërkojnë krah pune se kanë mbetur pa punëtor. Ata që kanë pasur ja kanë mbathur në Evropë. Ca në përvendet latine, të tjerët në hapësirat gjermanike e ca më të fortë kanë marrë me notë detin e kanë mbërritur në ishullin britanik. Po këtu kush do punojë papa? Fjalat që dolën poshtë lart se në Shqipëri të mësynte krah i lirë nga Bangladeshi nuk zuri vend. Dhe nisin nga puna si kamariere banakier dem të rinj shkollar që janë me pushimet e verës, krejtësisht të patrajnuar e që s'din të mbajnë as tabakan në dorë, por që u duhet në një lek të shtyn dimrin kur të shkojnë përsëri në shkollë. Dhe pronarët janë vazhdimisht në kërkim, se ç'është e vërteta, asnjëri prej tyre nuk e lamendi atë përvishet punës se të bëjë një rol në pronën e tij. Ai është thjesht shefi. E kemi këtë të mirë në shqiptarët. Shefi drejton, nuk punon. Prandaj edhe kemi ca dëshirë të bëhemi të gjithë shefa. Jemi apo si jemi shqiptar? Ndaj mos u çuditni ndonjë ditë kur të më shihni duke u trajnuar tek ekspresi kafes dhe tek mbushja e gotave me whisky pa një simatse thjesht me sy. Ma mbush një dopje usta, me akull se mos harrosh. Çfarë thumër jau? Me akull original të marr drejt nga poliveriu, ty nga ai gatshmi që bëhet me ujë lumi. Por është bërë keq edhe për profesione më të ulta për nga rëndësia, siç është roja apo lavazhier. Edhe këta nuk gjende kërkundi. Dhe nuk do të jetë çudi që kur të shkoj për të larë makinën, i zoti i punës të më thotë: "Të vënë në dispozicion stekën e ujit me presion dhe detergjentet." Si të gjysmën e çmimit, por të kam rigja merr lecka dhe futju vet punës, se jam tek pull të kohët e fundit, ajsa nuk po marr dot frym. Kështu që nuk tatohesh se në fund të fundit makinën sa dhe po i bën uzmetin. Gjatë një vizite të shkurtër që isha në Amerikë në kontakte me miqë shok shqiptar, kryepyesja për çështje pune ma kthenin. A ke vëqi vëlla se punë ka sa të duash? Dhe kishin filluar shqiptarët e shkret të bënin 2-3 punë, edhe të jetonin, edhe të mblidhin ndonjë para më njan. Kjo ditë erdhi dhe në Adeon ton, buza Adriatikut. Ure po si e kapën veten kaj shumë? U hapën frontet si aso kohë në socializëm, kur brigadat me vullnetar dilnin të vrisni karkalece që dëmtonin prodhimin. Përgjigjja që i vjen pyetjes është sa e hidhur, por ne jemi mësuar tashmë me të. E jo atë mbyllt, ka ikur të rinia jashtë. Pse të punoj kamarier në Shqipëri me 100 lekë të vjetra bakshish, kur po këtë punë bën në një nga vendet e zhvilluara të Evropës dhe qesën e ka plot? Atë thuaj, po çdo e keq që e ka një të mirë. Ja, ne që kemi mbetur mund të punojmë sa na mban vogjuti, që të mos ketë vend shprehja, punë ka por s'ka profesionist, sepse duhet modifikuar. Punë ka, por edhe profesionistët i kemi. Duhet me papër një punë të dytë, e pse jo edhe një të tretë, se jeta është e gjatë dhe e vështirë.